për legitimitetin, për meritokracinë, për shpëtimin e PD-s, po e bëj pikërisht për ata demokratë të cilët na kanë ndjekur dhe na kanë besuar. Dhe ne ja u kemi borxh, jo vetëm unë, por rreth parë zoti Berisha dhe më pas të tjerët, ja u kemi borxh atyre demokratëve, 500.000 demokratëve që na ndoqën në ditë të vështira për Partinë Demokratike, pa logo, pa vul, pa seli, dhe ata ishin aty. Por duke sikur janë harruar ato. Po, Partia Demokratike është e vërtet që e ka harruar rithemelimin. Partia Demokratike jo thjesht njerëzit e rithemelimit, por edhe mbi baza që u ngrit rithemelimi, mbi meritokracinë, mbi ato të cilat realisht na ndoqën mira demokratë, na duartrokitën mira shqiptarë të cilët nuk ishin me Partinë Demokratike, por foltorja duhet të themi zgjoi një shpresë të jashtëzakonshme dhe atë çka ju premtuam demokratëve në çdo rreth, kam qenë në çdo rreth me zotin Berisha. Vetëm në Korçë edhe një qytet tjetër, e kam ndjek kudo zotin Berisha. E kam ndjek sepse e kam besuar dhe patjetër që unë çdo gjë që besoj e ndjek dhe nuk jam fare dhe nuk bëhem pishman që e kam ndjek, sepse në momentin që zoti Berisha po bënte një betejë për parimin, për demokracinë, se si duhet funksiononte Partia Demokratike, zoti Berisha sot e ka detyrim ndaj demokratëve ta kthejë Partinë Demokratike në parim, në meritokraci dhe në bazat ku u krijuar rithemelimi. Është vetëm Ileana Kuçana apo ka edhe njerëz të tjerë në PD që mendojnë si ajo? Jo, nuk është vetëm Ileana Kuçana, ka deputet, ka anëtar të Këshillit Kombëtar, ka anëtar kryesie, të cilët takimet tona që i kemi të vazhdueshme mendojnë një lloj si ne. Pra janë njerëz të cilët e duan Partinë Demokratike, duan ta shpëtojnë Partinë Demokratike dhe duan që demokratët t'ju shpërblehet duke ardhur në pushtet Partia Demokratike, duke qenë alternativë qeverisëse Partia Demokratike. Dhe ata të cilët, për hir të së vërtetës, mendojnë si Ileana, nuk janë pak, po janë mazhorancë, të cilët mendojnë si Ileana, që po, mulizimi, mungesa meritokracisë, katapultimin në Partinë Demokratike, nuk bën gjë tjetër veç se dëmton Partinë Demokratike. Dhe ne nuk po kërkojmë asgjë tjetër, vetëm se kthimin në legjitimitet dhe në kthimin në bazat të rithemelimit të Partisë Demokratike. Mendojnë si ty, apo është një nukëll i cili do t'i shprehë dhe publikisht, do filloj një lëvizje për demokratizim, për hapje, ose nuk e di, çështje ligjore. Zoti Lisandër Hoxha, 2 javë më parë, më tha që po mendojmë edhe hapa ligjor. Atëherë mendoj që çdo hap i cili do të jetë i domosdoshëm, pra i nevojshëm patjetër, i domosdoshëm për ta kthyer Partinë Demokratike, për ta shpëtuar Partinë Demokratike, për ta kthyer legjitimitet, patjetër që do marrim çdo lloj hapi i cili është i nevojshëm. Por unë besoj fort që zoti Berisha do ketë reflektuar, patjetër, do duhet të reflektojë dhe do duhet që mazhorancën, njerëzit që janë në kupolën e Partisë Demokratike, ata të cilët i kanë zgjedh demokratët, jo ata të cilët i ka zgjedh muli, po ata të cilët i ka zgjedh demokratët dhe i duan demokratët, do duhet minimalisht t'i dëgjoj dhe të reflektoj për atë çka deputet, antar kryesie, antar të Këshillit Kombëtar shkojnë dhe ja thonë çdo ditë zotit Berisha në zyrë. Pra zotit Berisha nuk i kemi kërkuar asgjë më pak dhe asgjë më shumë se sa të dëgjoj zërin e demokratëve. Beson ende që do t'ju dëgjoj Ileana, e duhet sinqert? Nuk mendoj se zoti Berisha duhet dëgjoj Ileanën apo disa njerëz. Nuk po them individin. Mendoj që zoti Berisha ja u ka detyrim demokratëve t'i dëgjoj, ja u ka detyrim demokratëve që qoftë në foltorën e parë, qoftë në turin e 2 që bëri zoti Berisha, njerëzit kanë folur hapur. Dhe zoti Berisha nuk duhet bëj asgjë më shumë dhe asgjë më pak, vetëm se të dëgjoj zërin e demokratëve që i kanë thënë në çdo sallë. Dhe unë nuk kam thënë asgjë më shumë dhe asgjë më pak se ato që kanë thënë demokratët. Nëse kjo nuk ndodh? Ne nuk e dim se çfarë do të ndodh. Mendoj që politika nuk është një moment, mendoj që është maraton, patjetër që çdo njeri që merret me politikë ju ka detyrim dhe ju ka borxh atyre demokratëve, qindra demokratëve, mira mesazhe kam marrë nga demokratët të cilët më kanë përgëzuar për atë
të cilën unë propozova dhe për të cilën atë kërkova në Partinë Demokratike, sepse nuk kërkova diçka personale për Ilirianën, pra le ta theksojmë edhe për opinionin publik, nuk kam kërkuar asgjë për Ilirianën. Nuk më duhet një karrige dhe një zyrë në Partinë Demokratike që Partia Demokratike të rrinë opozit. Unë nuk kam nevojë si shumë njerëz aty për të bërë mediatik apo për të bërë të njohur për të pas një pozicion në Partinë Demokratike. Partinë Demokratike kam hyrë si person publik, kam hyrë si njëri i kauzave dhe nuk kam pas fare nevojë për protagonizëm, sepse protagonizmin ta japin punët, ta japin veprat, ta japin aktet e forta politike. Dhe më lejoni t'ju them që eksperienca para 4 viteve në Partinë Demokratike ka qenë një eksperiencë jo fort e mirë me zgjedhjen e sekretariateve. Ka dyer sekretariatësh që nuk janë hapur kurrë arbër. Cilat janë këto, se nuk i dim, Iliriana, ndjesë se nuk me shumë me çështje kaq të brendshme politike të një partie. Arbër, ju jeni një gazetar i një kalibri të lartë, edhe patjetër që unë mirë kuptoj edhe pyetjet tuaja. Edhe më lejoni që t'ju them që do t'jem krejt e drejt për drejt, ashtu siç di t'jem unë, pra. Kush më njeh e di që Iliriana është shumë e drejt për drejt. Ke antar kryesie, ke drejtues sekretariatësh që sot janë në krahat e Edi Ramës. Më duket se sot bëhet publike emrimi i një nga drejtueseve të sekretariateve që para 4 viteve Partia Demokratike e kishte në kryesi dhe kishte antare kryesie. Pra, më lejoni që t'ju them që shumë prej këtyre janë sot në krahat e Edi Ramës. Pra, kanë qenë para 4 viteve antare kryesie, drejtues në sekretariatet e caktuara dhe në momentin që nuk u shpërblyen me një vend deputeti, ata ikën dhe u larguan në krahat e Edi Ramës. Iliana Kuçana, më lejoni t'ja u them, për ata që më ndjekin. Iliana Kuçana nuk është larguar nga Partia Demokratike edhe kur ka humbur zgjedhjet para 4 viteve, jo humbur, se ato nuk janë zgjedhje të humbura, ato janë zgjedhje grupesh. Pra, Iliana është e fortë në terren, është e fortë në elektorat, po nuk fiton dot brenda strukturave të partisë, brenda konjunkturave të mulit. Pra, nuk është në arritje e madhe të fitosh në konjunkturat e mulit, Partinë Demokratike. Dhe më lejoni t'ju them që para 4 viteve unë kam qenë propozuar nga zoti Berisha për të drejtuar një sekretariat të organizatave partnere, ku i siguroj edhe zotit Berisha, por edhe demokratëve, do t'ishte një nga sekretariatet model sot në Partinë Demokratike. Sepse unë kam treguar që di të bëj punë. Kam treguar që di të bëj punë qoftë me frontin për shpëtimin e Shqipërisë, ku në Partinë Demokratike është një libër. Pra, është një vepër në Partinë Demokratike dhe nuk e çbën dot njëri që thotë jo. Pra, njerëzit kur marrin një pozicion, ja do ta shpjegoj tani. Pse kjo betejë mes zotit Noka dhe teje? Jo, nuk është betejë. Pse kjo pengesë? Jo, nuk është betejë. Që ta i të bën gjithkohës, me sa po kuptoj. Jo, nuk është betejë kjo. Më lejoni t'ja u shpjegoj që personi i cili ka fituar përballë meje në garë, ajo mund të jetë vajzë shumë e mirë në planin personal, por ne nuk i kemi për të bërë kushqin në parti, në politik, ne na duhen politikanë të mira, na duhen për të shërbyer politikës dhe partisë. Sot ajo ndodhet në fotot e Blendi Gonxhës dhe të Sara Miles. Pra, imagjinojeni dot, pra sulmohet dhe luftohet Iliana Kuçana dhe suportohen njerëz që pas 4 viteve sot nuk janë fare pjesë të Partisë Demokratike. Pra, kush e ka përgjegjësinë për këtë? Përgjegjësinë ka në radhë të parë mendoj që tashmë përgjegjësinë në mënyrë të drejtë për drejtë e ka zoti Berisha. Zoti Berisha nuk mundet që të propozojë njerëz në stafin e tij të ngushtë, të cilët nuk i njeh, por që ja çon muli. Nuk mundet tash. Pa tash është e turpshme të bëj listën e sekretariateve, muli është turp. Më fal. Pa dashur të merrem se nuk dua të jap shumë protagonizëm, sepse unë për hir të vërtetës nuk kam dashur të merrem me individin. Se nuk dua as ta faktorizoj, sepse e kam faktorizuar këto kohë, besoj, për shkak të zhvillimit. Faktorizoi dhe zoti Berisha që zgjodhi përsëri. Pastaj zoti Berisha nuk mendoj se e faktorizoi, se sa i bëri dëm Partisë Demokratike me rizgjedhjen e një njeriu i cili ja kërkuan deputet, antar kryesie, antar të Këshillit Kombëtar, ne nuk i tham largo Flamur Nokën. Se fundja kush jam unë që t'i them Sali Berishës të largoj Flamur Nokën. Absolutisht. Ne i tham që në pozicionin më kyç të Partisë Demokratike, që është sekretari i përgjithshëm, të vendosi një njeri i cili demokratët e pranojnë. Tomorali Zoti do të ishte një figurë e jashtëzakonshme për qenë sekretari i përgjithshëm. Por nuk u fut as kandidat. Luciano Boçi. Dakor, po nuk u fut as kandidat. Do të ishte një figurë. Do të guxonin më shumë Iliriana. Duhet të ishte. Zoti Noka guxon edhe punon. Tani, të lutem, Arbër,
Zoti Noka, se ndonjëherë për gjithë demokratët që më ndjekin, duke i përshëndetur dhe duke u përulur përpara demokratëve, unë përulem përpara cilit do demokrat, edhe ai që ka kritik ndaj meje në këtë momente, por që me kohën do m'japi